Gazetari Artan Hoxha është i bindur se Gilmando Dani u vra nga një skuadër speciale vrasësish. Sipas tij, është e njëjta dorë që vrau Brilant Martinajn, sepse ai thotë se ka tentuar një skemë të ngjashme edhe në Kosovë, por aty kanë dështuar. Hoxha tha se njësoj si në Rinas ishin duke pritur një objektiv që po zbriste nga avioni, por ai u mor nga një politikan kosovar me makina të blinduara dhe nuk u krye sulmi. Një tentativë e tillë, skuadra ka tentuar ta bëjë edhe në aeroportin Adem Jashari në Prishtinë dhe ata kanë qenë duke e realizuar fare mirë, por fati i objektivit të tyre ishte një personazh shumë i fuqishëm i jetës politike në Kosovë. Shkoi e priti atë në aeroport dhe me mjete të blinduara. Kjo gjë ka bërë që ata po vepronin dhe jashtë territorit të Shqipërisë. Së dyti, ata nuk kërkonin ta çonin situatën duke u përplasur me një fuqi tjetër e cila mund të krijonte probleme, kështu që zgjedhja e vendit për ta, ata s'e kanë vrarë mendjen fare aty se sa policë trafiku ka, sa policë të asaj policie ushtarake, apo sa policë të aeroportit të Rinasit, se ata janë policë kryesisht të kufirit, pra kjo gjë nuk i ka shqetësuar fare dhe në asnjë ngjarje ata nuk janë shqetësuar, tha Hoxha. Një postim nga Forcat Ajrore të Greqisë ka shkaktuar zemërim në Turqi dhe jashtë saj. Në faqen zyrtare të rrjeteve sociale të Greqisë, ata shpërndanë foto të aeroplanëve C-130 të Forcave të Armatosura Turke, aeroplanë që humbën 20 ushtarë në një aksident tragjik, duke e shoqëruar me mbishkrimin Fotoja e ditës. Postimi u kritikua gjerësisht si i papranueshëm dhe pas reagimeve të ashpra, u hoq nga faqja zyrtare, raportojnë mediat turke. Aeroplani C-130 i humbur, ngritur nga Azerbajxhani për në Turqi u zhduk nga radari vetëm 27 minuta pas ngritjes dhe u gjet më vonë në një zonë malore të komunës Signagi, në regjionin e Kakhetit të Gjeorgjisë. Tragjikisht, të gjithë 20 ushtarët në bord humbën jetën. Trupat e dëshmorëve u kthyen në Turqi mbrëmë në aeroplanin Koca Jusuf, duke rikthyer në vend nderimin për jetën e tyre të humbur në detyrë. Ngjarja ka shkaktuar reagime të forta në publik dhe ka vënë në pah tensionet midis palëve për shkak të sjelljeve provokuese në rrjetet sociale. SHBA ka zbuluar raketën më të fundit bërthamore të padukshme AGM 181 Long Range Stand Off, LRSO, prototipi i njërës prej armëve më sekrete në programin e modernizuar bërthamor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u filmua në një bombardues B-52 mbi Kaliforni. Fotografia e bërë nga fotografi i aviacionit Ian Recchio tregon bombarduesin me dy armë të pazakonta nën krahët e tij. Analistët shpejt arritën në përfundimin se raketat përputheshin me paraqitjen zyrtare të AGM 181 të publikuar më parë këtë vit dhe se ngjashmëria ishte shumë e madhe për t'u injoruar. Me dizajnin e saj të fshehur dhe kokën luftarake W-84 me fuqi të ndryshueshme, LRSO është projektuar për të rrëshqitur nëpër rrjetin e radarëve dhe për të sulmuar nga një distancë prej më shumë se 2400 kilometrash. Raketa e cila po zhvillohet në Raytheon do të zëvendësohet AGM 86 në vjetër dhe pritet të jetë e pajisur me bombarduesit B-52 dhe B-21 Raider të ri. Programi prej 16 miliard dollarësh është planifikuar të hyjë në prodhim me vëllim të ulët në vitin 2026. Strategjikisht, LRSO-ja i jep Washingtonit një mundësi fleksible bërthamore, një armë që mund të lëshohet, të ridrejtohet ose të tërhiqet gjatë fluturimit, siç e tha një vlerësim, LRSO-ja është një fantazmë në ajër.